Rusia po përpiqet të josh të burgosurit për të luftuar në Ukrainë duke ju ofruar 200.000 rubla ose 2.800 pound amnesti në soldotoj në vijën e parë vdekje pruse dhe arrin të kthehet të gjallë pas 6 muajsh. Të burgosurit po rekrutohen në mënyrë aktive nga Vladimir Putin në bugjet e Shënë Peterburgut për të marrë pjesë në luften e tij të palishme. Kompania private Wagner, e cila është parë krah për krah me forcat armatosura të Putinit dhe me lidhje të ngushta me Kremlinin, raportohet se qëndron pas kësaj përpjekje rekrutimi. Shërbimi i sigurisë FSB, dikur i drejtuar nga Putin, raportohet gjithashtu të jetë i përfshirë. Nëse raportimet janë të sakta, tregojnë dëshpërimin e Rusisë për të mobilizuar. Gjithashtu është një tregues se rekrutimet po dështojnë, me komandantët e shqetësuar për mungesën e fuqisë ushtarake. Një i afërmi të dënuarit tha se të ashtu quajturit inspektor erdhën në Jablonevka të premte në mbrëmje dhe folën me të dënuarit. Ju kërkuan që të mbronin Adeun dhe të shkoni në frontin e parë të luftës për të kërkuar për nazist. Ju kishin premtuar deri në 200.000 rubla dhe amnesti nëse kthehen të gjallë nga lufta, ndërsa nëse vdesin do të shpërblenin familjet e tyre me 5 milion rubla ose 70.000 pound. Të afërmit tim ju tha: "Është shumë e vështirë të gjesh nazist. Ata janë të përgatitur shumë mirë. Ju do të jeni në pararoj, do të ndihmoni për të gjetur nazistët. Kjo është arsyeja pse jo të gjithë do të ktheheni." Në fillim ata thanë se rreth 20% do të ktheheshin, pastaj u thanë se pothuajse askush nuk do të kthehej. Atyre që mbijetojnë u premtohet një shpërblim prej 200.000 rublash dhe një amnesti, dhe nëse vdesin ata i premtojnë se do t'i paguajnë familjes 5 milion rubla ose 70.000 pound, por këto janë të gjitha fjalë. Nuk do të regjistrohen askund në letër, tha i afërmi një të burgosuri. Fillimisht kërkimi i rekrutimit ishte vetëm për ata me shërbim të mëparshëm ushtarak, por tani duket se është i hapur për të gjithë të dënuarit, por jo për ata që vuajnë 20 vjet ose më shumë për krime më të tmerrshme. Një burim tha se rreth 200 persona donin të regjistroheshin, por në fund ata regjistruan vetëm 40, madje u testuan në një detektor gënjeshtre. I dashurim do të ta pranonte, por ne të afërmit u zemërua me të. Tani betohet se nuk do të shkojë, por patjetër heziton, sepse e shek këtë si një mundësi për të fituar para. Ai thotë, nëse ndodh më e keqja, unë do të fitoj para për një apartament. Shprehet e dashura një të burgosuri. Një afërmi një të burgosuri që u përzjell për të luftuar me ushtrinë private Wagner, tha se ishte dhënë rrushvet dhe ishte premtuar se pas 6 muajsh do të kthehej në shtëpi dhe do t'i fshihej rekordi kriminal. Përveç kësaj, kur të kenë kaluar 6 muaj, ata që duan të vazhdojnë të shërbejnë do të pajisen me një vend pune. Gjithashtu pretendohet se të burgosuri do të dërgoheshin në luftë pa pasaportë ose shenja identifikimi. Një burim tjetër, Vladimir Osishkin, themelues në mërgimi grupit për të drejtat e njeriut Gulaku.net, tha se oficerët e FSB-s aktualisht po rekrutonin vullnetar për në Donbas midis të burgosurve. Të dënuarve u thuhet hapur se nuk do të ketë as dokument as distiktiv, dhe trupat e tyre nuk do t'u jepen të afërmëve të tyre në rast se vriten, tha ai. Ata që përzgjidhen pasi kanë rënë dakord për të luftuar merren pothuajse me një herë. Burrat po nënshkruajnë një kontratë të lidhur me ushtrinë private Wagner. Shumë familjarë janë shfaqur të shqetësuar dhe kanë kërkuar të ndalet kjo nisje e palishme, pasi sipas tyre të burgosurit nuk kanë të drejtë zgjedhje dhe po i detyrojnë me dhunë. Familjet e të burgosurve janë të tmerruar nga ajo që po ndodh. Shumë kanë gra dhe fëmijë. Të dënuarit që kanë pranuar të largoheshin flasin si zombi me të afërmit e tyre. Ju lutem ndihmoni të ndalet kjo palishmëri. Të dënuarit që kanë familje dhe i presin nuk mund të pajtohen vullnetarisht për këtë. Shteti në të cilin të dënuarit ndodhen në koloni nuk i lejon ata të bëjnë një zgjedhje, shprehet grupi për të drejtat e njeriut. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.